E pak zuën shumë bukur. Dje, Kongresi i Hashashit. Nuk kam koment tjetër, nuk do t'ja marr origjina atyre që e thanë bukur shumë. S'me lan t'i ve një, t'i bëj një pak zi mua. Ndajnë më, pak më shumë se 20 ditë nga kuvendi i kombëtarit 30 prillit. Pas 30 prillit, Partia Demokratike do të vazhdojnë të drejtohet nga një organ kolegjal, si që është Komisioni i Rithemelimit, apo do të vendoset për zgjedhjen e një kryetari? Jo, nuk besoj se do vazhdoj me Komisioni i Rithemelimit, por do zgjidhet Këshilli Kombëtar, i cili do zgjedh kryesin, dhe do jetë kryesia gjerë në zgjedhjen e kryetarit. Mendoj unë, me gjithate, të besoj se kjo do jetë. Jo, kryetari do zgjidhet fill mrapa. Nuk do jetë kohë e voshme, do zgjidhet mrapa. Por që për një kohë do zgjidhet kryesia një për para. Tani, të gjitha gjërat unë i kam bërë të qarta. Ajo që ka mund të shtoj me këte pyetje, kur shkelqësia e ti, Zoti Escobar, apo cili do, zyrtar, qeveritar amerikan, apo i çdo vendi tjetër të lirë në Europë dhe në botë, të paraqes një fakt dokument prov të vetme të korrupsionit saliberisë, unë ja kam shpallur se marrë çdo vendi. Për ndryshe, çdo llogaritje se mund të pranoj ndëshkimin politik apo mund të pranoj falsitetin për të vërtet, shpifjen për të vërtet, do jetë e kotë. Nuk mund të ecë. Zoti Berisha, aktualisht në bazën e Partisë Demokratike po zhvillohen disa procese, nisur le të themi nga forumet më të vogla, ndërkohë që ka disa deputetë të cilët kanë deklaruar, të paktën në intervistat që unë kam pasur, që nuk janë të ftuar, pra që të marrin pjesë në këtë procese, sipas tyre nuk mund ndodh një bashkim për sa kohë nuk janë aty edhe përfaqësuesit parlamentarë të demokratëve të zgjedhur në 25 prill. Zoti Ervin Saljani. Ka qenë në Korçë, me sa di unë, me sa jemi informur unë, ka patur takime dhe absolutisht çdo deputet i Partisë Demokratike, çdo deputet, është i mirëpritur, i ftuar, të angazhohet tërësisht dhe plotësisht në procesin e zgjedhor në të cilin po kalojnë degët e Partisë Demokratike. Zoti Berisha, një pyetje. Është mbyllur para pak kohësh procesi i Këshillimit Kombëtar, një proces që ndërmori kryeministri Rama dhe ju drejtoi shqiptarëve disa pyetje. Juve ju ka ardhur ky formular dhe e keni plotësuar? Unë mund të them se ai është procesi më qesharak, më antiligjor, që ka ndodhur në njëherë në fush. Së pari, unë e denancova dhe në parlament, se Agjencia e Këshillimit në mënyrë të kundraligjshme, tërsisht, por dhe shkatruse,
ka angazhuar pa autorizim të parlamentit instatin. Instati është institucion që varet direkt nga parlamentin. Nuk mund të prodhoj statistika për asnjë të tret pa miratimin e parlamentit. Instati në këtë rast ka përpunuar statistika të qeverisë shqiptare, të një agjensie që nuk ka asnjë tagër për prodhim statistikash. Në Shqipëri statistikat i prodhojnë tre institucione e shtetit shqiptar: Ministria e Financave, Banka e Shtetit dhe Instati. Askush tjetër. Edi Rama, për të rënuar Instatin, krijoi Agjencinë e Mashtrimit Kombëtar. Ato në tërësim janë plotësuar të gjitha zyrat e Partisë Socialiste dhe shprehin tërësisht falsitetin e realitetit. Dhe kjo dihej, kjo nuk kishte noi gjëtë madhe. Keqarja ime e madhe është sepse kanë zirë Instatin. Mirë po, Instati, që ta dini ju, është partneri i mirëbesimit i Eurostatit. Dhe me këtë akt që ka krye Instati, ka shumë mundësi që Eurostati të mbajë qëndrime të dëmshme për Shqipërinë.